Në seancën e sotme plenare Kuvendi i Shqipërisë votoi kundër mocionit të paraqitur nga opozita për shkarkimin e Niko Peleshit nga detyra e kryetarit të Kuvendit. Rezultati i votimit nuk solli surpriza pasi mazhoranca socialiste kishte paralajmëruar prej kohësh se kërkesa e demokratëve nuk do të merrte mbështetje. Në fjalën e tij para votimit Peleshi u shpreh se problemi nuk qëndron tek ai personalisht, por tek mungesa e vullnetit politik për dialog mes forcave parlamentare. Në këtë mocion për shkarkimin e kryetarit të Kuvendit na ka sjellë rezistenca, rezistenca për të mos lejuar askënd në pozicionin që unë kam nderin të mbaj, të guxojë të ndryshojë këtë sallë nga arenë dhune verbale në arenë të mendimeve alternative dhe politikës konstruktive, apo të shkurajojë personalizimin e diskursit politik, si pjesë e kulturës nga e cila duhet të ndahemi. Ndaj, le ta veshim këtë sallë, ku dhe unë bëj pjesë prej vitesh tashmë, me përgjegjësitë e vërteta edhe shpesh të pathëna. Nga ana tjetër, deputetët demokratë kërkuan shkarkimin e Peleshit duke e cilësuar drejtimin e tij si të njëanshëm dhe në shkelje të procedurave. Por për mazhorancën, kjo është një tjetër shfaqje politike e opozitës, pa asnjë bazë ligjore apo morale. Kjo nismë për shkarkim që ju paraqitet sot për miratim, nuk është aksioni i radhës për një opozitë apo një akt politik i zakonshëm. Kjo është një thirrje për një përpjekje të përbashkët për të ndalur një rrëshqitje të rrezikshme të këtij Kuvendi drejt një modeli të një institucioni të heshtur, të nënshtruar, të zbrazët nga përmbajtja dhe nga funksioni i tij përfaqësues. Ne nuk jemi sot këtu për të kërkuar ndëshkimin ndaj një personi të vetëm, por rikthim të standardeve institucionale në një vend demokratik. Ne sot, mbi të gjitha, kërkojmë që Kuvendi të rifitojë rolin e tij si garant i pluralizmit, si hapësirë për debat dhe si institucion që respekton Kushtetutën. Më unë e kam thënë, si ka mundësi katandiset forca më e madhe opozitë? Du vje keq se vuajmë dhe ne nga kjo. Katandiset luftë ndaj inteligjencës artificiale, ludizmi modern e kam quajtur. Ekziston, nuk ka shkelje materiale, nuk ka shkelje kushtetuese, nuk mundet kryetari i Kuvendit sa herë të kemi ne pretendime për rregulloren, t'i thuhet ik ti tash se s'po e drejton mirë mbledhjen. Kjo është recetë për kaos të nderuar. Kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha akuzoi shumicën se e ka kthyer Kuvendin në një fasadë ku sipas tij ligji dhe rregullorja nuk respektohen. Ajo që drejtonte seancën, zonja Spahiu, e detyruar të thoshte kush është dakord me këtë raport, hidhte të dy raportet dhe pastaj pas raporteve votohej mosbesimi ndaj kryetarit. Ajo bëri një votim kot fare, sipas qefit, sipas urdhrit, dhe e mbyllën. Kjo është problemi. Pas përfundimit të votimit dhe rrëzimit të kërkesës, Peleshi u rikthye karrikës së kryetarit të Kuvendit për të vijuar drejtimin e seancës së dytë të së enjtes. Në mbyllje të diskutimeve, ai bëri thirrje për qetësi dhe rikthim të normalitetit institucional, ndërsa theksoi se Kuvendi duhet të mbetet hapësira e debatit demokratik, jo e përplasjes politike.